Por e kthyem studio miq të dashur, sigurisht jo pak muzikë në të gjithë këtë vrrull informacionesh jo pozitive për të ndryshuar atmosferën, por do të ndalemi e do të flasim për një tjetër çështje të rëndësishme, apo jo të cilën e lançuam pak më parë. Për çështjet e informalitetit në tregun e punës, për një raport publikuar së fundmi nga Fondacioni Heritage që flet edhe për lirinë e tregut punës në Shqipëri, çfarë është duke ndodhur në këtë pjesë vërtet shumë sensitive, sepse ndërkohë që kemi njerëz të cilët kërkojnë vende pune, kemi patur të paktën deri dje një informalitet shumë të lartë. A ka ndryshuar kjo shifër, kjo përqindje? Flasim sot me Dritan Yllin për këtë çështje. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kemi. Ju uroj një javë të mbar, ju dhe gjithë dëgjuesve që po na ndjekin. Gjithashtu edhe juve, nisim me Fondacionin Heritage dhe me raportin e publikuar prej tij që në një farë mënyrë është një lajm i mirë për Shqipërinë apo jo? Është një lajm i mirë, është një vlerësim pozitiv, sigurisht që vjen në një moment kur ne kemi bërë një punë shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme gjatë vitit që shkoi në raport të luftës dhe minimizimit të fenomenit informalitetit kryesisht, që shkon sigurisht në drejtim të një rritje pozitive të drejtave të punonjësve. Dhe pikërisht ishte ky vlerësim pozitiv i kësaj organizate, këtij institucioni prestigjioz, pra që bazohesh në të dhënat e Bankës Botërore dhe të doing business në Shqipëri, ku realisht vlerësonte që punonjësit shqiptar, pra qytetarët shqiptar apo tuaj që punojnë, janë në marrëdhënie pune në tregun e punës në Shqipëri, sot ndjehen më të lirë. Pra Shqipëria po i largohet vendit ku punonjësit ishin të ndrydhur dhe po shkon drejt, pra në rritje drejt lirisë dhe respektimit të drejtave të punonjësve. Dhe janë pikërisht disa prej treguzve që janë vlerësuar në këtë raport, ku disa prej tyre për shembull janë respektimi i orarit zyrtar dhe pagesës së orëve të punës përtej orarit zyrtar normal, pra përtej kozjatës normale të punës. Është e drejta punonjësve për të kërkuar pagën e tyre në datën e caktuar, sepse këto fenomene në Shqipëri kanë qenë. Edhe janë. Dhe natyrisht që vijojnë të ndodhin. Rregullimi i marrëdhënies së drejtave të punonjësve përmes kontratës punës. Pra është një situatë e tillë ku punonjësit shqiptar, edhe përmes këtij vlerësimi pozitiv që ka ardhur, natyrisht që ky është një vlerësim që bëhet përtej asaj që themi ne, pra është një vlerësim kur bëhet nga një institucion objektiv në matjen e treguzve, do të thotë që duhet marrë në konsiderat, por unë mendoj që janë ky vlerësim është realisht i bazuar mbi atë që po ndjejnë punonjësit shqiptar gjithnjë dhe më shumë, çdo ditë dhe më tepër, respektimin e të drejtave të tyre, besueshmërinë që kanë, që tashmë është shteti shqiptar që mbron këto të drejta të tyre, dhe natyrisht që nuk mund të le pa përmendur dhe kontributin pozitiv, kontributin shumë të rëndësishëm që ka dhënë institucioni që mbron në mënyrë direkte të drejtat e punonjësve shqiptar, që është Inspektorati i Punës. Dhe unë me këtë vlerësim pozitiv dua të falenderoj gjithë punën e mirë që është bërë nga gjithë trupa inspektuese e Inspektoratit Punës, ku jam shumë i bindur që sot gjendet shumë më tepër angazhuar, shumë më tepër motivuar, shumë më tepër profesionale, pikërisht për të qenë në këtë sfidë që vijon, duhet themi, të mbrojtë drejtat e punonjësve. Sepse vijon. Patjetër se vijon. Nuk ka asnjë ndonjë ndryshje për sa kohë le të themi informaliteti në tregun e punës është një situatë mbartur ndër vite, që do thotë është paksa e pamundur në një kohë të shkurtër rekord të mund kërkosh ndryshimin. Por në këtë moment që flasim, të paktën ndryshimi ka filluar të ndjehet apo jo në hapat e para. 2015 sigurisht ka si qëllim, si prioritet ende. Dhe puna juaj vazhdon dhe kemi mundur ta shohim edhe nëpërmjet një materiali ku sërish mbeteni të angazhuar apo jo. Cilat janë planet le të themi për vjueshmërinë e këtyre muajve të parë e këtij viti? Po, sigurisht që kur flasim për një punonjës që gjendet krejtësisht në kushte informale në tregun e punës, pra një punonjës që nuk ka një kontratë pune, një punonjës që nuk është i vendosur në skemën e pagesës kontributeve të sigurimit shoqërore, një punonjës që ndjehet i nëpërkëmbur në të drejtat e tij, natyrisht që nuk mund flitet pastaj për një dinjitet të këtij punonjësi në atë pozicion pune. Dhe ne pikërisht jemi fokusuar në luftën kundër informalitetit, pra duke zbuluar punonjësit në të zezë, qoftë në ato subjekte krejtësisht informale që kemi evidentuar në tregun e punës në Shqipëri, por natyrisht edhe në kompani të konsoliduara, por që nga njëherë përpiqen të bëjnë ndonjë evazion, pra duke mbajtur ndonjë punonjës, duke mos i futur në skemën e kontributeve të sigurimit shoqërore,
Dhe prandaj them që nëse një punonjës është kërcisht informal, nuk mund flitet për të drejtat e tij. Nëse një punonjës sot nuk ka kontribute, pra nuk është i siguruar, ai punonjës përveç faktit që do krijojë një grop të madh në buxhetin e shtetit, në skemën e pagesës kontributeve shoqërore për të pasur, sepse reforma e re që është lançuar këtë vit, skema e re e pensioneve, pikërisht është e bazuar në pagesën e kontributit real të sigurimit shoqërore për çdo punonjës që është në skemë. Dhe për më tepër nuk mund të flasim për të drejtat e këtij punonjësi nëse nuk është pra i siguruar në raste kur mund të ndodhin për fatkeq aksidente në punë apo incidente ndryshme ku dhe ai nuk do ketë mundësi për kurimin e tij apo për çdo lloj trajtese sociale në vëmësi. Prandaj dhe ne kemi përqendruar prioritetin e punës son pikërisht në zbardhjen e punës së zezë dhe kemi bërë jo pak rezultate në gjatë vitit që shkoi kemi dërguar në organet tatimore. Pra kemi pasur një zbulueshmëri të punës së zezë, rreth 6500 punonjës. I kemi zbuluar ne. Pra janë zbuluar nga inspektorët e punës në terren. Dhe ajo që është më rëndësishme është punuar shumë fort edhe në një rritje të ndërgjegjësimit të vetë subjekteve për të shkuar për të deklaruar punonjësit që kishin, që nuk kishin në skem, pra që i kishin në zezë. Dhe mund t'ju them që viti që shkoi u mbyll me një shifër jashtëzakonisht të rëndësishme të punësuarve të regjistruar në skemën e kontributeve sigurimi shoqërore që ishin mbi 81.000 punonjës të rinj, pra të regjistruar në skemën e kontributeve të sigurimi shoqërore, ku unë mendoj që një prej arsyeve të rritjes së kësaj këtij numri, të punësuarve të rinj, përveç hapjes së vendeve të reja të punës, natyrisht që ka të bëjë edhe deklarimi i atyre vendeve të zeza, pra formalizimi i atyre vendeve që ishin deklaruar i vendeve të punës që ishin deklaruar më përpara dhe un kam të dhëna me që jemi të dhëna nga subjekte të ndryshme të cilët i kam kontaktuar edhe gjatë vitit që shkoj kam pasur mundësinë të kontaktoj të cilët nuk kanë hezituar ta deklarojnë hapur që vullneti i kësaj qeverie, vullneti i strukturave shtetërore për të luftuar pikërisht informalitetin, për t'i deklaruar vendet e punës, vendet e zeza pra që punonin në zezë punonjësit ka bërë që ato punonjësi të detyrohet në një farë mënyrë të ndërgjegjësohet. Të ndërgjegjësohen, pra me një vullnet më të madh. Ndonjëherë bie edhe prej situatës për një të nevojave të ndryshme. Në raste të tilla ku në fillim të vitit 2013, pasi është detyrim i çdo subjekti të deklarojnë fuqinë punëtore pranë Inspektoratit Punës, pranë organeve tatim taksave, dhe nëse në disa subjekte, për shembull, në 2013-ën kishin deklaruar 40 punëtor apo 50, në fillim të vitit 2014, dhe për më tepër gjatë këtij viti, në fillim të këtij viti, po shikojmë shumë si fenomen, tani, që deklarimet nga të njëjtit subjekt, nga 2013 dhe deri më tashi 2015, kanë një rritje theksuar. Pra, ka subjekte që deklarojnë mbi 100 punonjës shtesë, të cilët nuk janë, natyrisht, të gjitha vendet të reja që hapin këto subjekte për hir të zhvillimit dhe të investimeve të tyre, por janë një vullnet edhe i vetë aktiviteteve sipërmarrjes private për t'i deklaruar, për ta formalizuar. A keni ju të dhëna shifrat sakta se deri në çmas është aktualisht informaliteti në tregun e punës? Nuk kemi ndonjë studim apo shifra të sakta, unë realisht kam dhënë një porosi dhe po punohet për të pasur një situatë, një skemë më të qartë se çfarë niveli ndodhet informaliteti në tregun e punës, por mund t'ju them që gjatë vitit që shkoi, sidomos për punën në turnet e dyta dhe treta, pra ato punonjës që punojnë pas dite apo gjatë darkës, nga një punë shumë e mirë që është bërë nga trupa inspektuese në terren, sidomos në Tiranë, pra në rrethin e Tiranës ku është përqendruar edhe një pjesë më e madhe e veprimtarisë sipërmarrjes private, sipërmarrjes lirë, pra të sektorit privat, kemi pasur një zbulueshmëri të punonjësve në zezë prej 35%. Dhe nëse më ndoqet para pak ditësh, ne unë lëshova një udhëzim për gjithë degët rajonale për të nisur sërish një kontroll të detajuar me qëllim monitorimin, pra inspektimin e punës pikërisht në këto turnet e dyta dhe të treta, pasi akoma ka tendenca dhe akoma ka informacion apo ankimimin nga punonjësit që qartë, përfshejë, janë përfshejë, sidomos në turnet e dyta dhe treta. Po, dhe këtu sidomos ka shumë problematike dhe informaliteti gri që e kemi theksuar ne,
ku mos pagesa e orëve jashtë orarit zyrtar, deklarimi një pagë jo reale, jo ajo që i shkon në xhep punonjësit, po një pagë tjetër jo quhen marifete, devijuar, të marifete, të pjesa e trukeve. Sa marifete, për ta vazhduar bisedën për të mos paguar atë kontribut real të, për sigurinë. Sa është nevojshme për pagë reale. Ndërkohë ka dhe reagime nga publiku që na ndjek, ndoshta pse jo dhe denoncime të hapura, ne i pranojmë në një farë mënyre për të demonstruar raste të tilla. Ka një telefonatë, më presim një herë në studio. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, nga telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana. Nuk e di, rasti juaj lidhur me këtë temë? Desha thjesht për informim, zotërisht që po diskuton që ne i kemi të bardhën të dhe kjo është gjithmonë nga kjesë punëtorit. Sepse, zbardhe të kemë sigurimeve, gjithmonë në bajet punëtorit, në që se bizotria, në që se është informuar, nuk kam për asgjëm shumë, asë asgjëm tepër, si mund të quajmë, thjesht kam ngarkuar punëtorin në tepër, në të ja kam prerë rrogën, ja kam prerë pagën brutë që mërë. Pra punëdhënësi, këtë kosto e ka marrë nga paga juaj mujore, apo jo? Po, kjo është ideja. Nga rrogë e punëtorit, nuk se është po i dertë punë marrë, si do më të në, ose punëdhënësi më të në që po i dertë të leka, po i dertë, gjithmonë punëtori i dertë. Kemë në sigurime, nuk e dertë për nari. E qartë, mirë zotri. Nëse mund të komunikojë. Po, pa tjetër. Mirë mëgjes, faleminderit për pyetjen, apo për shqetësimin që ngrini. Nuk e di nëse është shqetësim personali juaj, apo e keni si perceptim të përgjithshëm. Nuk është thjesht dhe e imi, i më të në unë pak ka punuar, të në Shqipërisë ka punuar jashtë. Thjesht, e kam kuptuar se kam nuse në punë apo tjerë që kam pas. Ajo që desha t'ju them unë dhe t'ju ftoj ju dhe të gjithë qytetarët shqiptar apo tuaj që janë në marrëdhënie pune, ju ftoj që të vini të ankimoni çdo rast të tillë kur ju keni një shqetësim personal, por rasti juaj unë do përpiqem ta sqaroj, është realisht një shqetësim i drejtë që ngrihet dhe unë falenderoj zotrin që folëm, pasi ndodh që është krijuar ky perceptim që nëse vendoset punonjësi në skem, do t'i shkurtohet apo do t'i paksohet paga. Në fakt kjo është rregulluar me pagën minimale. Qeveria shqiptare pati një rritje, bëri një rritje të pagës minimale. Nga po të flasim me lekë të vjetra, apo të flasim në gjuhën. Nga 240.000 lekë është tashmë është bërë 300.000 lekë paga minimale për një punonjës. Dhe në asnjë rast nuk mund të cënohet kjo pagë minimale nëse punonjësi vendoset në skem, pra nëse punonjësit i paguajn kontributet sigurimi shoqëror. Asnjëherë nuk duhet shkoj poshtë, pra është shkelje e ligjit nëse kjo pagë minimale do jetë poshtë. Pra ky nuk është shqetësim absolutisht i një punonjësi për të kërkuar të drejtën e tij për të siguruar, pra për të vendosur në skemin e kontributeve sigurimi shoqëror. Unë i ftoj të gjithë të mos pranojnë të punojnë pa të qenë të siguruar. Pasi nuk është ky shqetësimi. Edhe nëse ato në një moment punëdhënësi vendos ta fus në skemën, ta siguroj punonjësin, kjo nuk do të thotë që të preget paga minimale. Çdo sigurim, pra çdo derdhje e kontributit për sigurimin shoqëror do bëhet gjithnjë mbi këtë pagë minimale. Nëse ndodhe kundërta, qytetarët mund të reagojnë apo jo? Nëse ndodhe kundërta, do të thotë që ka shkelje të ligjit dhe punonjësi duhet të denoncojë pranë Inspektoratit Shtetëror të Punës apo në çdo institucion tjetër që merret me këtë. Ju mund të merrni më një herë me çështjen apo jo, ndoshta patjetër është një rast për të marrë në mënyrë të menjëhershme me këtë çështje, pasi ka shkelje të ligjit, ka shkelje të drejtës së punonjësit dhe natyrisht që është detyre juaj në një farë mënyrë apo jo të jetë në drejtim. Subjekti që shkakton një të tillë shkelje, do të jetë patjetër objekti një sanksioni. Edhe një pyetje të fundit, zoti Ylli, për ta mbyllur bisedën tonë, çfarë është bërë për çështjet e sigurisë në punë, sepse përveç pjesës së informalitetit ju merrni edhe me çështjet e sigurisë. Shohim edhe këtu në kryeqytet kantiere ndërtimi, a janë respektuar, a respektohen rregullat këtë rast mund mes të qytetit ku njerëzit edhe ecin poshtat i kantiere ndërtimi. Patjetër, krijimi një mjedisi të sigurt dhe të shëndetshëm për punonjësit ka qenë
prioritetit dhe shtylla tjetër, ku ne kemi përqendruar punën tonë. Gjatë vitit që shkoj, kemi bërë shumë inspektime, kemi drejtuar shumë inspektime dhe shumë kontrole në drejtim të sigurisë dhe shëndetit punojësve. Kemi bërë shumë, sidomos në drejtim të parandalimit riskut, për të rritjes e një kulture parandaluse të riskut. Ajo është shumë rëndësishme dhe e theksoj dhe e ritheksoj që të gjithë ne së bashku duhet të përpiqemi të bëjmë shumë më tepër në drejtim të edukimit për krijimin e një mjedisi të sigurt pa shkuar tek aksidenti. Mund t'ju them që një bashkëpunim shumë i mirë me sindikatat ka qenë shumë i favorshëm në këtë drejtim. Unë sot kam lëshuar një urdhër për një kontroll që do të bëhet në një prej sektorëve shumë problematik, që është edhe sektori i nxjerrjes dhe përpunimit naftës. Pra ka shkuar një grup punë sot si rrjedhoi e një ankese që na ka ardhur nga sindikatat, pra në një aleancë ne jemi të gjithë një për të parë kushtet e sigurisë dhe të shëndetit për punojësit, sepse ka pasur probleme në këtë drejtim. Pra e kemi çuar inspektimin, kontrollin, monitorimin gjithnjë në drejtim të kushteve pa pritur të ndodh aksidenti. Aksidente ka pasur, që është e vërteta, ka pasur edhe në ndërqësim të punojnësve për t'i deklaruar, pasi derim tash janë fshehur dhe shumica aksidenteve nuk janë deklaruar, por kur deklarohet, natyrisht është shumë më pozitive, për faktin që merren masa dhe... Parandalohen të tjera, më pas. Po, dhe ka të bëjë edhe me skemen që për të përfitoj punojnësi, si që thamë edhe më sipër, kur në rastet që është i siguruar të përfitojnë nga skema për trajtimin e tij social. Pra, është një punë që ne e kemi të koordinuar shumë mirë edhe në vijim të këtij viti. Pra, nga njëra anë, duke luftuar informalitetin në tregun e punës, që punojnësi të ketë të gjithë të drejtat e tij që derivojnë nga kontrata punës, dhe nga ana tjetër, duke synuar për të krijuar një mjedis më të sigurt, më të shëndetshëm për punonjësit në tregun e punës. Ne ju falenderojmë zotë Ylli që ishit sot me ne në Ditë. Faleminderit për ftesën. Edhe punë të mbar. Mersi që ta nisim javën së bashku dhe besoj do jetë me mjaft ritëm. Edhe të ngacmojmë publikun që na ndjek për të ndërgjegjësuar dhe për të reaguar që vetë ata të mos pranojnë, le të themi, situata të tilla sikurse i përmendëm në këtë studio. Është momenti për të shkuar më njëherë në publicitet, je gati vini për të bërë sugjerimin e ditës? Me një supë kineze? Pastaj supa, receta e veçantë e guzhinierit tonë e titit.